Baba ka përjetu këtu, migja ketë në podrom jemi kanë. Zotë e disë që shkam pështu, Zotë i bërë, veç Allah i një e disë që shkam pështu. A ka arë një vizitin dhe kush? Kur kush? Por në podrom? Jo, këtu, mas ju kry krejta, ka arë një funksionar që shkam. Jo, as kush, as kush.